Faleminderit! Zonja Sara Mila ka kërkuar fjalën. Zonja Mila. Shumë faleminderit, Kryetar! Në fakt, e kam një pyetje për të gjithë kolegët e Parlamentit, mazhorancë dhe opozitë: për çfarë normaliteti po flisni, se mua më duket krejt normale kjo gjë? Unë që kur kam qenë e vogël dhe e kam ndjekur Kuvendin nga shtëpia, këtë normalitet kam parë. Këta shkatërrojnë dhe këta punojnë, kështu që jemi thjesht në normalitetin e përhershëm të një parlamenti, asgjë anormale. Këta flasin, linçojnë publikisht, ofendojnë, akuzojnë dhe të njëjtën gjë kanë bërë edhe në seancën më të rëndësishme, në fakt, që ishte ajo për debatin për projektin, për të gjithë programin që ne do të kishim. Ne ishim përgatitur, edhe ne deputetët e rinj ishim përgatitur për debatin politik, ndërkohë këta na e shkatërruan atë mundësi, siç këta kanë ditur të shkatërrojnë gjithçka deri më sot. Tani vijnë këtu dhe thonë ne nuk kemi mundësi të flasim. Ata kanë folur, hapeni procesverbalin, keni 15 të folura aty, ndërhyrje pa mikrofon, sigurisht të pa transkriptuara në procesverbal, sepse kanë qenë ofendime, kanë qenë sharje, kanë qenë akuza, ka qenë gjuha e përhershme e këtyre. Do e kisha një propozim, në fakt, shënojeni dhe ato në procesverbal, e le të ngelet ai procesverbal në turpin e Kuvendit, se si këta arritën që të denigronin një grup njerëzish këtu, pa njohur, pa i ditur, pa bërë më parë asnjë debat me ta, dhe ndoshta kështu do ta shihnin dhe shqiptarët se çfarë ndodhi në fakt në realitet në atë seancë. Faleminderit!